Mbledhja e kuvendit komunal të Ulqinit ku duhej të diskutoheshin dy pikat e rendit të ditës lidhur me shitjen e pyllit të pishave, njëra për daljen e Ankan dhe tjetra për rebalancin e buxhetit, u anullua pasi propozuesi, kryetari i komunës Loron Rekiq, i tërhoqi ato nga rendi i ditës. Arsyeja për këtë ishte mosdhënia e pëlqimit nga ana e qeverisë që sipas Rekiq është rezultati i disa mangësive procedurale që do të eliminohen. Dokumentacioni nuk ka qenë krejt në rregull, sepse për shitjen e asaj toke duhet për pikën e parë të natën e ditë, sepse e kam caktuar unë këtë mbledhje të përshpejtueme dhe duhet me dhënë edhe Ministria e Bujqësisë, duhet me dhënë një farë pëlqimit, mendimit. Kështu që besoj që ndoshta edhe sot jepet prej Ministrisë e Bujqësisë mendimi, mirë po nuk kam qef, nuk kam pas unë dëshirë që këshilltarët të kenë mangësi në këto 2.4 rendit ditës, por të jenë të kompletume kresisht me pëlqimet e qeverisë dhe me pëlqimet e Ministrit Financave edhe me pëlqimin e qeverisë. Edhe pse kryetari Rekiq thotë se problemi është thjesht procedural, kryetari i Forcës së Re Demokratike Nazif Cungu thotë se është e qartë se në këtë mes kemi mungesë të respektimit të normave ligjore dhe se në bisedimet me qeverinë është diskutuar diçka tjetër. Është më së qartë, ato të gjitha obligimet e shitjes së pronës të komunës janë të parapamunë për caktumë në pra me liqë. Shtu që me liqë është diçka tjetër, kurse sot një propozim që ka kena fitu është diçka tjetër. Kështu që me vjen keqe, se është duke vazhdu situata shumë e fështira dhe shumë e keqe në nivel të komunit së Ulqinit, pas blokadës së pa drejt që është ba komunit së Ulqinit për K1, se ajo nuk i takon komunis, po atë janë entet tjerë shtetnore të cilë duhet me marë për një vendi. Është në regull që kryetari i qeverisë ka shprejh nga dëshmëri që të ndihmoj komunit së Ulqinit dhe të siguroj mjetet në lidhe me te për të dalur nga kjo gjendje, por sigurisht se duhen që të respektohet ligji, pra edhe procedurat adekvate. Parcelat të cilët janë të propozumën që të dalin në shqitje, këto këtë vendim nuk e kena prit, pasi që ka qenë biset tjetër të kryetari i qeverisë, pra atë duhet thjesht që të bëhet vetëm një kompenzim, pasi në shqitje nuk mund që të dalin parcelat katastrale, por duhen që të dalin parcelat urbanistike. Pra, dhe me thanë, pa aprojim të planit detalj urbanistik për atë zonë, nuk mund që të shqitet asë prona asaj. Kështu që aty nuk janë formu akoma kushtet për atë, edhe sikur të dojshim ne që të shesim pra atë pronë. Kritike për shitjen e një pjesë të pyllit të pishave ka qenë edhe lëvizja qytetare Hura, të cilët në rast të miratimit të kësaj në kuvend kanë paralajmëruar dhe ngritje të padisë kundër udhëheqësve të komunës. Kjo është përtar rrushëdi, pasi vetë këtu kryetari i komunës ka thënë që kjo tokë është për e bambun gati, po thuaj se për qeverinë, kurse aja vetë nuk e pëlqimin, për vetën e vetë. Do thotë të shtrim bledhje qeverisë nuk ka pëlqim nga ana saj, edhe pse aja do me faktikisht është blersi i asaj toke. Dhe më thonë, kjo është paka shumë manipulim me qytetartë, kjo dihet se nuk do të kaloj, është ne kemi parlamentuar se nëse kalohet kjo pa vendim, do thot pa pëlqim të qeverisë, ne do të çojmë padi penale kundër kryetarit, komunës, kuvendit dhe kryetarit për statutet dhe dispozita. Është e qartë se një pjesë opozitës dhe opozita e shohin me sy të ndryshëm legalitetin e gjithë kësaj procedure. Rekiq njofton se pëlqimi i qeverisë do të fitohet bile ndoshta edhe gjatë kësaj jave, kurse sipas opozitës e gjithë çështja ka edhe ngjyrosje politike. Gjithkusht mundet me thonë në këtë mënyrë dhe në atë mënyrë, mirë pa është njerëz që punojnë në qeveri, ne i kanë bërë këto vendime, kështu që besoj që janë vendimet valide, vendimet preme, janë vendimet sakta dhe vendimet ligjore. Pa dyshim ka mungesë të ligjshmërisë, dhe më thanë është me ligje para pamun, decidivisht që duhet do thotë pëlqimi i qeverisë, por edhe mendoj unë që ka edhe mos përveshje politike, do thotë se nëse kemi parasysh se ato janë në pushtet, si vertikalisht edhe horizontalisht, do thotë kjo përbërje këtu politike është edhe në qendër edhe në lokal, do thotë nëse dojnë me kry këtë punë, kishin dashur me kry, por si duket nuk janë pëlqimit që ta kryjnë. Kjo formë propozuar e kalimit të pyllit të pishave në pronësitë të qeverisë duket se ka surprizuar edhe një pjesë të koalicionit të qeverisës, të cilët siç duket kanë qasje tjetër nga ekzekutivi aktual. Para dy ditësh që kanë fituar këtë material, unë jam plotësisht i befasuar për këtë mënyrë që është propozuar që të shitet prona. Se në fund të fundit
dedikimi i asaj pronë, edhe çka do të ndodhë në atë pronë, çka do të ndërtohet, pjesërisht është e përcaktuar me planin opsional të komunës së Ulqinit. Dhe më thanë, vetëm atë plan është e përcaktuar, por plani detajl urbanistik do të përcaktoj saksisht. Ne jenë atë mendimit që në atë zonë që të jetë park, dhe më thanë, në këto 8.000 metrë katror të cilët tashma i takojnë komunës së Ulqinit. Pra, ajo kur të vinë plani detajl urbanistik, që ose do të përgatitet, atëherën qytetarët do të përcaktohen për të edhe do të japin mendimin e tyre. Pas anullimit të mbledhjes së jashtëzakonshme, u mbajt mbledhja e rregullt me 11 pika të rendit të ditës. Këshilltarët Adrian Mavriq dhe Ilir Harasani kërkuan që në rend të ditës të futet edhe iniciativa qytetarëve për krahur me rreth 700 nënshkrime për të vendosur moratorium ndërtimin në zonën e pyllit të pishave. Kjo nuk u miratuan nga këshilltarët pasi një pjesë e tyre ishin kundër ose abstenuan. Për këtë në kronikën e ditës së premte do të keni mundësi të ndiqni një material më të zgjeruar.